Pas 2 muajsh akuzat të ndërsjellta, majoranca e majt ka publikuar konkluzionet e komisionit hetimor që e implikojnë qeverinë e djeshme të demokratëve në trafikun e drogës. Kryetarja e komisionit Ermonela Felaj i bazoi akuzat në dëshminë e nën oficerit me iniciale SG, i cili deklaron se në vitet 2012-2013 është kryer trafik ajror i drogës përmes pistës së Gjadrit. Dëshmitari ka punuar në aerodromin e Gjadrit në Lezhë nga viti 2011 deri në 2013 si ushtarak, nën oficer. Çfarë pohon ky dëshmitar? Kam qenë me shërbim në aerodromin Gjadër-Lezhë nga 2011 në 2013. Në një prej ditëve që unë isha me shërbim, ulet avioni rreth orës 7:30, për cilin kam komunikuar në telefon me komandantin e truprojës së bazës së Gjadrit dhe i kam thënë se vjen një avion charter. Komandanti i truprojës me iniciale M, së bashku me një roje që ka po të njëjtat iniciale në fakt, SG, kanë shkuar në aerodrome me motociklet dhe kanë gjetur avionin dhe 5 personat të tjerë dhe kanë konstatuar furnizimin me karburant dhe pakot të mbështjelja me natriban të avionit charter. Çfarë përfaqësojnë pakot të mbështjelja me natriban? Përfaqësojnë thjesht vetëm pakot në të cilat paketohet lëndë narkotike. Në periudhën e mësipërme është kryer aktivitet kriminal i transportit lëndëve narkotike nëpërmjet avionëve të vegjël sportiv, të cilët uleshin herë pas here në pistën e aerodromit të Gjadrit. Duke ju referuar dëshminë së nën oficerit se për dyshimet ka vënë në dijenie prorët e tij në Ministrinë e Mbrojtjes, aso kohë e drejtuar nga Arben Imami, edhe më pasi është drejtuar edhe Shish, që në krye kishte Vishoj Azilikën, Felaj arrin në përfundimin se çështja në fjalë, veç të tjerave, do të kishte pas një diskutim, një rrjedh krejt tjetër, nëse shërbimi më i rëndësishëm i inteligjencës, shërbimi informativ shtetëror, do ta kishte trajtuar me përgjegjësi dhe seriozitet në kohën dhe momentin e duhur informacionin që i ka dhënë policia ushtarake më datë 30/10/2013. Majoranca e refuzoi kërkesën e opozitës për ngritjen e një komisioni të ri parlamentar, por gjetjet e hetimit tregojnë se të majtët kanë dalë nga objekti që përfshinte vetëm akuzat për përfshirjen e forcave të armatosura në transportin e drogës. Megjithatë, përgjigja për këto dyshime është se gjetjet e këtij komisioni hedhin poshtë akuzat për implikim të forcave të armatosura dhe bazave të saj në trafikun e lëndëve narkotike pas 15 shtatorit 2013. Sipas hetimit rezulton se që nga 2009 në hapësirën ajrore shqiptare kanë hyrë avion sportiv dhe për të paktën njërin prej tyre nuk ka asnjë të dhënë në dokumenta zyrtare të Alp Control. Gjetjet e komisionit do t'i dërgohen prokurorisë së përgjithshme, nga e cila majoranca than se do të kërkoj hetimin e zyrtarëve demokrat për përfshirje në trafikun e drogës. Komisioni hetimor u ngrit me kërkesë të opozitës, por pas rënjes së avionit në Divjak, demokratët nuk u bën më pjesë e tij, duke deklaruar se akuzat e tyre u kthyen në fakte.